Në palatin ku unë jetoj, kam edhe një mik shumë të mirë, dikur edhe kishim punuar se bashku. Aj i ka dy goca, njerën 26 vjeqe, ndërsa këtë tjetërën e ka 19. Të dyja ato gocat ishin shumë të nzehta, por unë nuk i shikoja me atësy, sepse kisha moshen e babajtë të tyre. Unë me profesion isha mjeshtër i përgjithshem, dhe me shkon të gjdo pun për dore, por edhe isha piktar, piktoroja mjath bukur. Një dit, vajza e kumshiu tim, erdi të më kërkonte, me pyeti nëse mund të ndihmoja në përgaditjen e ditelindjes e saj që pëmbushte 90 vite donë të ti ndihmoja me dekorimin e dhomës, me të dhe me shirita feste. Shkova e ndihmova. Ajo, si nën dhjër vjeqare që ishte, ishte e veshur me një palë pijama shumë të hola poshtë. Sigurisht që poshtë pijamave nuk ishte të veshura brek, sepse askund nuk mund të vireja të vijen e brekjëve të saja. Vëreja vetëm formën e vitheve, kur pijamat i hinin e mes të vitheve. Ajo kishtë e vithe të bëshme për atë mosh. Unë polizja të lumbacet, kur ajo erdi të mendihmonde. U përkull pak, dhe të gryka arita që të sho më shumë se si gjysmën e gjokësove të saja. Ajo me pacje e pash, busjeshi dhe ngriti gryken që mos ta shikoja me. Nga këtu, filloj ajo shkëndia jon e parë. Dite lindja i dhe komshia ime kishte filluar universitetin. Një dit, teksa unë, po bëja dush me trukiti dera. A të ditë poprisja postjerin që të mesilte ca vegla pune që kisha porositur në internet. Dola me vrap dhe umbulova vetëm një ropë dëshamë. Kur hapa derën nuk ishte postjeri, por ishte kjo komshia ime në nëndjër vjeqe. Me falë që të dola kështu i zhveshur i thash asaj, por poprisja prisja diken tjetër. Aha, po i ki unë, me tha komshia. Jo jo i thash, e ja ti, sepse nuk me pëngon. A u fut brenda dhe me tha, dua një liber historie, sepse kam provim dhe me duhet diçka në lidhje me historin tonë. I thash, unë po shkoj që të vishëm, dërsa ti shko drejt e të krafti i librave dhe gjej atë që kërkon. I ka në dhomën time që të vishësha, por sa po vesha brekët, ajo me erdi në dhomë dhe me gjeti vetëm në brek. Me falë tha, po unë nuk po gjeja gjë. I hodhi një veshtrim dhomësime dhe u mahnit nga pikturat që mbajat e varur në, në mure. Që thashtu, me shikoj edhe posht, aty të këshkopi dhe me shikon të breket vazhdimisht. Me falë tha, por ke po prisje sot. I thash, isha duke pritur postjerin, ndërsa ajo qeshi dhe me tha. Mendova se mos poprisje prisje një grua me që sa po nga dushi. As njëherë më tha nuk shoh që të këti të vindoj një femër. Komëshia ime me nëndrit vjeqe e dinte që unë isha ndal nga gruaja para se ajo të linte. Kishtë mbi njëzet vite që isha ndar dhe rria vetëm në shtepi. I thash, s'kam nevoj që të me vinë femrat e tjera kur jam ndar me gruan e kemi bër një marrveshje që të takohemi një herë në javë vetëm sa për ta kryer atë punën në shtrat. Ajo u mahnit nga marrveshja jon dhe i pëlqeu shumë kjo gjë. Në mes të pikturave të mia pa edhe një piktur të ish gruasime. Ishte një piktur ku unë kisha pikturuar gruan time tërësisht e zhveshur para shumë vitesh, kur ajo ishte shumë e bukur dhe shumë e re. Ja tregova historinë e pikturës, dhe asaj i pelqeo shumë dhe me tha, a do me pikturosh edhe mua kështu, po si i thash, pa tjetër. Ajo u kënaq shumë që unë pranova, dhe filloj, që të zhvishej pa fare tur. I thash, breket nuk ke nevoj që t'i heqësh, sepse zogun do e pikturoj si pas fantazisime. Jo më tha kumshia, dua një piktur të mamë si që jamon, dhe më një hera jo, hoqë dhe breket dhe i ranë në fund të kembeve. Ajo ushtri në shtratë, dërsa unë i thash, eja të shkojmë në salon dhe do të shtrihej në divan, sepse aty del piktura edhe me mirë. Shkuam dhe kom shien po vështroja të kësa ajo este për para meje. Vithët i kishte për alore, kishte trup të njomë si filiz, dhe gjokset me majet e ngritura i tundeshin sa ndekë ndekë u shtrim bi divan dhe un me zjarita që t'ja filloja. E piktorova për 10 minuta dhe ajo un grit që të shikonte se t'far kisha bërë diri tani dhe mu ofrua aq pran sa që ndjeja edhe aromen e gjokseve të saja që mi kishtë e siel të goja. Dua të bëj një përshimë. Më tha komëshia, e pastaj do e vazhdojmë pikturën. Tani dua që ta bëjmë me ty. I thash, edhe un dua, por ti e akoma heret për këtë punë. Jo më tha, un kam dëruar tre të dashur dhe i tani. Mëndova unë një herë, e po me që është kështu, i thash komëshies e ja ta bëjmë si tre, si un katër, së të bëhen shumë, i thash asaj. Ajo po të qeshte nga gëzimi. Filoj që të mi histe mua robat, dhe pasta ju ullë që të me merte shkopi në gojë. Shkopi gjatë gjithë kohës me kishtë ndenjur i ngritur. Asa mirë që e merte ajo, e lepinte në të gjitha anë ajo ishte e mahnitshme, por nga që ishte qapkene, donë të që edhe unë të mos imbesja borgjë e të alipia zogun. Filova duke mos humbur ko, të jale shoja gjuhën timet e këzogu. Rënkon të komëshia ime pa pëshem, pos tjeri të rokiste në derë, por kur e kishtë ndërmend që të hapë të derën. Nuk doja të ndërprisja këtë punë të mahiqme, që po bëja me komshien time. Ne vazhduam që të lepiheshim nga do, dhe pastaj, ajo erdi dhe mu ullë në preher e këthyër me kuriz nga unë. Filova që ta merja dhe tja përplasja ato vithë që i kishte ashtë të bëshme, dërsa komshia nga dalë piloj që të mërë të shkopin bërënda zogut të saj. Filoj të ngulit i thellë, dhe pas taj leviste me vithe para e mbrapa si kur do që të më nëndzirë të shkopin nga vendi. Po me kënash të shumë, të farë zogu të ruar e të ngusht që kishte. Shkopi im u bë fare i bardh nga lëngjët e zogu të saj, ndërsa jo filoj të hidhej i përpjet, e të përplaste me vithe në shkopin tim. Me gjuaj prap të gvithet, më thosht ajo. Filova t'i bia me dorë vitheve të saja, që i lekundeshin val-val ato vithet të buta e të gjera. Pastaj, ajo soli kokën dhe me tha, nëse do një të ndëgjoni isur indirin në fond, bëjni video në like, nëse nuk do bëj një bëjni subscribe.